Skuadra e Skënderbeut në volejboll për femra është mundur këtë të shtunë nga Tirana me rezultatin 1-3. Në një takim ku gara ishte e fortë, sidomos në 2 setet e para. Ndeshja përfundoi me setet 25-27, 20-25, 25-17 dhe 12-25. Takimi nisi me ritëm të lartë dhe duel pik pas pike. Korçaret zhvilluan një lojë të mirë në sulm dhe patën momente e përsie, por në fund Tirana u tregua më e qetë dhe më sakt, duke fituar setin e parë me diferencë të ngushtë 25-27. Edhe seti i dytë u karakterizua nga intensiteti i lartë, megjithatë skuadra kryeqytetase krijoi shkëputje në mes të setit dhe arriti të ruaj avantazhin deri në fund. Gabimet në pikët vendimtare i kushtuan Skënderbeut, që e mbylli këtë pjesë 20-25. Reagimi i vendasve erdhi në setin e tretë, ku Skënderbeu dominoi me organizim më të mirë në mbrojtje dhe efikasitet në sulm. Diferenca u krijua shpejt dhe seti u fitua 25-17, duke rikthyer shpresat për përmbysje. Megjithatë, në setin e katërt, Tirana mori kontrollin që në start, duke ndërtuar një avantazh të thellë. Skënderbeu nuk arriti të reagojë dhe seti u mbyll 12-25, duke vullosur fitoren 3-1 për ekipin mik. Pavarësisht këtij rezultati, skuadra korçare mbetet në garë për një vend në fazën finale të kampionatit, ku rivaliteti për titull pritet të jetë i fortë mes Tiranës, Pogradecit dhe Dinamos.